Duke kërkuar kujdes maksimal, duke kërkuar siguri, shumë vende në të gjithë Evropën po pezullojnë shpërndarjen e vaksinave, ndërsa kërkojnë garanci për lidhjet ende të papërvuara, mes rasteve me pikë si gjaku dhe vaksinës së Oxford, AstraZeneca. Franca, Gjermania dhe Spanja janë midis atyre shteteve që kanë vendosur të ndalojnë procesin, pavarësisht rritjes alarmante të infektuarve me koronavirus. Por të tjera shtete të Bashkimit Evropian kanë vendosur të ecin me të tjera ritme. Belgjika është në një linjë me Agjencinë Evropiane të Barnave, duke argumentuar se përfitimet nga vaksina për të parandaluar COVID-19 të kalojnë rriziqet. Bëra disa kërkime në internet. Kishte të tjera studime ku tregoi se mund të shkaktoi trumpoze dhe nga Pfizer. Nuk isha e shqetësuar për të. Rumania rifilloi vaksinimin javën e kaluar, pasi pak kohë më parë ndaloi përdorimin e një seri dozash të vaksinës së AstraZeneca. Vendimi pezullimit u mor pas raporteve nga Italia se dy persona kishin humbur jetën pasi ishin vaksinuar nga e njëjta seri. Mendoj se AstraZeneca nuk ka rrisje, sepse çdo ilaç i përdorur në trajtime testohet disa herë. Dhe nëse është në përdorim, nuk përbën rrezik. Dhe për më tepër, reaksionet që kanë ndodhur nuk lidhen domosdoshmërisht me vaksinën. Sidomos kur ne nuk e dimi historinë mjekësore të atyre personave që patën ato reagime. Ukraina nga ana tjetër kanë dhënë nevojën për të kërkuar ndihmën udhëheqësve fetar për të përmirësuar besimin e publikut në pranimin e vaksinave anti-Covid. Dhe ndërsa Greqia po rrit shpejtësinë e saj të vaksinimit, ka shmangur shqetësimet në lidhje me vaksinën e AstraZeneca, duke thënë se po monitoron raportet. Agjencia Evropiane e Barnave pritet të publikojë raportet përfundimtare ditën e njëjtë.